Bilanci tragjik i të vdekurve dhe të lënduarve nga aksidentet gjatë viteve të fundit ka vënë në alarm strukturat shëndetësore dhe Organizatën Botërore të Shëndetësisë, të cilat kanë nisur një fushatë 10 vjeçare për sigurinë. Ministri Vasili i pranishëm në nisjen e fushatës Dekada e Sigurisë Rrugore 2011-2010 foli për pasojat e rënda të aksidenteve dhe shtimin e invaliditetit, të cilat kanë një kosto shumë të madhe për shëndetësinë. Duhet të sensibilizojmë publikun e gjerë që aksidentet e rënda, pra aksidente violente, prodhojnë pasojë shëndetësore shpesh të pa rikuperueshme. Handicapet, invaliditetet e mëdha, të pa rikuperueshme, objektivisht dhe shkencërisht, sepse të tilla janë, kushtëzojnë jetën e mëtejshme të individëve, të familjeve të tyre, dhe afektojnë në rënd shëndetin e njerëzve në njërën anë, por dhe mundësitë ekonomike dhe financiare për përballimin edhe social, por dhe shëndetësor tyre. Kreu i shëndetësisë renditi si mjaft problematik aksidentet që ndodhin gjatë natës, ndërsa kërkoi nga policia kontrole më të ashpra për shkelësit e ligjit. Duke konsideruar rastet raportuara nga aksidentet si pasojë një lufte, Vasili bëri thirrje për një ndërhyrje të mirë organizuar midis institucioneve dhe strukturave përkatëse. Por asnjë program i ynë nuk mund të funksionojë si duhet, nëse policia rrugore nuk është partneri ynë dhe ne partneri i tyre. Pushteti lokal i cili ka sinjalistikën si detyrë që ta realizojë, nuk bëhet partneri ynë. Nëse ne në mënyrë rigoroze, në mënyrë të ashpër, nuk do dënojmë ata që i shkelin këto rregulla. Nëse ne nuk përqendrojmë vëmendjet e mëdha tonat për faktor të tillë siç janë aksidentet e natës. Dhe është vendi këtu për të rregjuar vëmendjen për aksidentet të cilat kanë të bëjnë drejt për drejt me kulturën e të ngarit paqinës. Përfaqësuesi i OBSH-s ndali tek pasojat e aksidenteve, një problem mjaft i rëndë ky për shoqërinë, ndërsa theksoi se zhvillimi ekonomik i Shqipërisë është shoqëruar me rritjen e numrit të aksidenteve. Në dekadat e fundit kanë ndodhur mbi 14.000 aksidente rrugore, të cilat kanë viktimizuar 6.000 persona dhe kanë lënduar 7.000 të tjerë. 315 persona humbin jetën çdo vit, ndërkohë po kaq mbeten të lënduar si pasojë aksidenteve.